Gjykata shtyu për të dytën herë kërkesën e Lulzim Bashës për të njohur ndryshimet statutore të kuvendit të dyshtatorit. Lidhur me këtë çështje, palët në proces u legjitimuan në cilësinë e përfaqësuesve të Komisionit të Rithemelimit, Çlirim Gjata dhe Franc Nuri. Pikërisht kjo u kthye edhe në temë diskutimi në sallën e gjyqit mes përfaqësuesve ligjor të Bashës dhe Berishës. Ishte përfaqësuesi i Rithemelimit Çlirim Gjata i që kërkoi togave të zezat, pezullojnë çështjen për njohjen e ndryshimeve statutore të Bashës deri në momentin që gjykata e lartë do të marrë një vendim se cilit grupimi përket vula e Partisë Demokratike. Teksa dëgjoi palët, gjyqtari vendosi shtyrjen e seancës në datën 1 nëntor, ndërsa përfaqësuesit e bardhit kanë kohë që të depozitojnë shkresën ku pretendohet se çështja e Këshillit Kombëtar është ende në proces gjykimi. Pas përfundimit të seancës, antarja e grupimit Berishës, Adriana Kalaja, u shpreh se ndryshimet statutore nuk mund të njihen pa vendim të gjykatës së lartë. Sipas kërkesës së Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike, kërkohet pezullimi i këtij gjykimi, pra mos regjistrimi i kuvendit farë së datës 2 shtator 2023, përsa kohë që gjykata e lartë nuk është shprehur për rekursin e vendimit të apelit, i cili ka rikthyer çështjen e kuvendit të 11 dhjetorit në gjykatën e Tiranës. Indrit Sefa, përfaqësuesi ligjor i Bashës, theksoi se do të ndërmarrin të gjitha procedura ligjore që çështja të mos zvaritet. Do marrim të gjitha hapat për mos u bërë pengesë në procesin ligjor që zhvillohet në gjykatë dhe do vazhdojmë me pretendimet tona dhe me ngritjen me shqyrtimin e kërkesës tonë. Kjo ishte ajo që ndodhi sot, janë veprime procedurale të cilat shpresojmë që mos të bëhen pengesë dhe mos bëhemi pengesë për shqyrtimin e çështjes në themel për regjistrimin e statutit të Partisë Demokratike. Ndërka gjykata e lartë ende nuk ka një datë për çështjen e njohjes së vulës Partisë Demokratike.